Kush po mthirr pe, kush po bot, ti po mthirra? Jo, bre, telefoni, pap. He, po haver, a ti pe pa që t'fa zhurma? A t'vi që ati që këtë gëtë, shre, supe! Jo, bre, pap, po s'po mluen me mësu Hamdia dhe Tezja. Tezja? Co da teze? Hala, se va bita. E, zëm shashtë të zbor familin, kisho orë Tezja, kështë të gëzu farë të bob. Tezja. Po, po, pra, kuku. Kështë të t'i do 5 cent, po të qaj hupe. A e pive, papa Ljusha? Po, pse? A e pive, a? Po, pse? Qysh mëre e pive treci? Qysh po tres... A, më të bol mirë. Na shta mi tret një dhe të qebo, pa që i kom hongër. Co? Bëje të bo, o që fa që bopa? Kë? Kur, një që atë që bopa të bo? E, ndaj, besa da kë, atë shpi kam bo, atë rejtë, o, bo, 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 e, kësi, që qikoq, si së gjuka, kër është të shangëj, o, ma shkrike, me gëj, me, vesh i shalla mi shkrin që a i farë, mi të rejtë, o, pap, a ma ki fru mune e njo? E, ma që të ty, pëta mi? Pua? Pse ma bive tricin, pse ma bive tricin! Qa pa thot, bre? Tricin, bab! Rezervivoshin! Ho! Qa po kjesh, brete? A pe dete të rezervivoshin, ja? Po, tricin gjyres! Nosht! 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 Let nosht! Nashta ma hjek edhe që t'ngjyr, se që shmo kanë zi ftyra, jo m'bo zekre. Bze, bo ze, o papa Ljosh. Se, mas pare pre që ti, ta një prej ti, e, ta një... Opa, ha, hamdi, qëkum, qërte, ha, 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 qëkum ka ordin bje të balkoni. Bje? Po, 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 shka ka përce, shka ka përce, shka në shka po është qik. A ta ka përce, unë e papa Ljosh. Ne, te, te, me, te, te, atë. Që, pash po ti mojnë në ka dy hamdi janë shpe. Që, po dhe kemi një. O, bab, gjerindela që i këm lyonja. Ti paske lyja? Po, bab, unë i këm lyja. I paske knoqë. Ku, i paske knoqë, bab. A të si vasi, si këtë dhe fliktorat van dëgët. Se pa kjesh bëta, dhe ti kushe vak dëgë? Jo. O, është pja babë! Ku, noma! Njerëk! A për ki prukura bia? Jo! Në është ata ka pru sharoben. Qa sharoben, e sharoben? Grabia, veç me ju pru ju me grabia sharoba. E në mësu veç me ju pru. O ti, që s'pë du me ta për me anemnin? Tu e kia të gru? Në më tamo, që për kru... Gruja më tas me ti, o shtri që atë në artë se zëj. Po, a? E që jemi vënu? Se, ka ja kërim si ju zëj, a ku? Të gjaferi! Qa gjaferi, mire? Të gjaferi është shërdan! Skusa, mire, me shku të gjaferi, kur kur pa me të bu! Ashti, ashti, akpa! Syni keq mëst paf. Që kjo, hajtë se së më kap syni keq sa të kom ty nga të. Po të se kjo si shajon nga ti. Gjekë sa të të pëlqej. Po, që të për të kërra. Ko që përta, që të fëstam në marmujt të veni. Bo ma të shtë të bëjna në selfie e kuftë kësmet. Të qësë në Instagram të shëriti. Po, po të kallët me gjekë me... Gjek, më gjafere me këtë edhe unë edhe këtë! Kadoli, kadoli, se po ma pri shgrimin, kadoli. Kusho me qaj, ish po bre? Po mam, a përdole një fotë me mu, se si Star Trek i fotokësh? Jo, Grici Iron Man fotokësh! Haj, kam ditash, hajt balt, balt ashtë se po ma pri shgrimin e flokët e...
Argent! Hajt! Haro! Qështë do me ardha? Po, pse? Ka pe mëjtë që bënu gati me trener ka po do me ardha? Pa që oj robë, jëmë bënu gati, që? Kam si të dhe trener që të ri, të ham di si këm vesh. Hajt, ka pe ndreq ma që to, zotë, në arrujt. Qa ki bre? Qështë se ki vesh një fustan? Pse që shë bënu kjo ndreq? Kush me vesh fustan? Kush që tha? Që me vesh fustan? Kush që kja? Po bëti hava vesh kje fustan! Që rria kom? Si kur futbolirat e i stëgët! E kështë e lypa! A lype në! Kush më ly? Që kjo më ly, a? Që që pa thamëre, kjo lyhet kur të marë tëhet! Jënë shpetem të, amërë! Qre? E që ka jo të që pa lyhet? Qika jem... Ho, a, ani te? Qika jem, të lyhet se i ka me parët e veta! Mhm. E pas ka thonë mirë, fa! Shumë mërë. Hajde, shkoj. Jo bre, prit, qëfar të shkumi, ka dole se... Spe, të që pa thëmën një me ty, ka dan? Lëshk, si zoj pa... I këshmo për që pa rosnë? Si lëshk për dëkësh, nështë të vërtit? Unë të në dhe, për më rije, veç një shen, ka dan, një po këtiri. Kone ke vërë që po shkoni ju të gjafjeri, a ke vërë të lajko, a ki burë dhe, kone ke vërë! Gjafiri vetëm ka thonë. Na, burra që nuk flosim nër veti ju gratë, s'kini faj. Me në edhi të nga gratë e du me ju pa, në këna gjeqë. Ka ma gjeqë? Pse ka ma të ka të apë, ma te ka na qikë Gjafiri? Po, me ma të në pajtesën. Pajtesën? Po! Ato që... Pse? Pajtesën për Marteka, që të pajtesën ke mujtë me posën shne, mare. Jack, bëll një mo se shku, mësna bëni nervës. Hajt, kujdeso një për vetën, apo shkuj. Hajde. Andi, ku është Andi? Se që për ju duhet juve, Andi? Duhet mardaj me si të milin për kuleq. Por më duke të njeva një zon? O, ja, Virgjeli është ajnë në atranoj, në tisa bojt. Hajde, se Andi është për jashtë të ljujt me fmi. Andi po lju me fmi, ha? Qek, Andi po ljun me fmi! Andi! Qere, muj me antrum gjyren edhe muj me zhjo qfar kere du. E së të madhin? Gjipina? Po. E, a mund me vëzit për një me? E këqyre vesht. Shamani bre rrugën që a mu kini haparesh këto si mbashqet babës? Si mbashqet i e maj robë! Zame këto dimia mi disa asfaltit, ku janë dimia për asfalt? Andi, që e të bo zemre mamit? Për që apelju i Need for Speed. Need for Speed? O shpirti mamit! O zemre mamit që ketë babës të një kinga e mamit heq! Mami, kur jëmë konë sa ti, a di që akon bo me kere, shlajfa i vëzit shë shpejt keret i qartë shaket ma halën kome që isha. Ti, me gjojstika, kolaj kjo, piktuhit pe vëzit kere. Mama, bësh pak. Hajde zamra mamit përshkojmë. Ata përplosi një herë. Argent, hajde zamrat përshkojmë, hajde. Ku, kemi me shku ndotë, se më ti ki me sit milin për kolaq. Po, hajde zamra mamit, kena mu knaqe dhe ki me pa nusën. Tung, tung. Argen! O që e mirom. O, bab! Bab! O, bab! Qakibë, qabë! Qakibë, ti, qabë, shë qëmë të fletë, bab, qakibë, fëllë! Bab, foli vesh me i t'kusht. Kusht? Ti mu pëm qëtë kushte, ha? Fën!
Nga më babë. Që kjo? Fulli vishë nësë nuk ma hem. Qeta i jone. Pse? Oj, bri. O, ta frigës. Ftyre, që vishë një... E prek, qikër. Jo dhe në brëllë, pa deri në cullë të hodërën. A më në vesh, vishë prekë. Më nësi. Që. Shlojnë asë me flajtë asë. O, bab, bok! Bok? Bok? Po vëllosë edhe një mund. Ko që e pina që të tërës, këtë më ka tretë, më shqime me këtë më rë. Plik, që shko për në të bëk, hec? Që më një bërë, bab? Ure më bëne. Easy peasy. Qërë për këna i theme bu buken? A po me në në dhe të që a po me në jone? Po, bab! Qo? Që të përma të atë? Opa, a menove për urë? E, di me dorë, da, di me ta futi. Ma qëfarë urë e bërë, thosht gjelin menove me nëzonë. A gjelin? Që shkën zinë? Që, opa. Menova që o mëna e muset ku që të kësha bu? Fërë! Bab, së për nëzo vetë! Po që me mene te, a më zdo këtë unë më të quve të nëna? Po thire mëna e karë në e plikë që! Kjo është tash për thire e? Ashti, që po flenë? Blikë, qullë është? Qa është to? E, li, qullë është ka janë një maj hamdiz me nëzonë që alë qërë? Ani... Qullë në mashpe, gëtë. Ej! Do se ti qa unë i po, do t'ka me prije. Bab, me qa me prije? Me qa me prije, që në thëngë dhe i bje sakis. Kusho na? Ja, nëma jem. Nëna njerë ka?
Sa e pa shpi. Që më reka pe kap që pa bëm toha dhe që o që o jashtë, që të jashtë atë që të nësë gëllë bërë sakit. Pa, ble, pe që e si jashtë për masakrej, më na po policia me orë. Sin polici në dispozicionin tua. Haj, pjashtë, lem, haj. Gjek, a ti nëjë nevoj? Se me po ma përmen nevojën, si e përmenë në kopi. Sërim, po, prej e që të fargjini. Me qka o gjek? Me opti! Pse qka ka bo? Ka ongën bari. Marihona? Ku, ku di më rëvën? Po, bala, se sot të në ditën ka najtë të knu. Mjau, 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 mjau! Omdi, ti ka hujna? Po. Je arrestun për këtë punë. O, bab, bab! Po, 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 po. Gjek, këtu është qështja shumë serioze. Se? Kemi të bëj me një gjel kriminel. O, po, që ta me thash ty o doj, ka pe prej o doj? Po, nuk moj me prej o ne o doj, që shpomenon ti se në një, duhet me arrestu gjeni. Në në dy, duhet me thirë prokurorin. Në në tre, duhet me thirë në sinë e timeve. Në në kotër, duhet me thirë... O, se lirë! Lirë! Lirë krejtëse... pifallëm. Kënë, gjeli në hamdinë? Ja, ja, vetës... Hajtë, të dëtë pifallëm. Pa, në gjek, i fallëm, i fallëm. Hajtë është. Pa, jeti gjek fitra, jo. Më falë, po, për respektit ma... Pëdën të është... Pas për tash nësë shpo? Më falë. A, ki nëjë nevoj për diqka, gjeka, jo? Qërë për që është ma për me nevojën, me nërëm kopit. Qërë për shpo? Gjëtë në mirë. Ja. Blik, prej e ti. O, jo, bre, se senë së më ka bo, edhe janë isin më ndëj mua në ku për bliko. Që li për blik? I seriali dhe? Po, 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 tani një më në ti në skenar që është të ki. Pse në shkrujnë që blika duhet me prej në skenar, a? Ja se di, moje vesh pak. O, jo, prej, ik. Po, moje, mëre? Më për i blit, jo. As, po, të thëm ty, pi thëm këti, me të moj ty. Prej, vesh pak. Hej, në skenar, be? Del Selimi, Republika dhe Hamdia shkojnë në WC, ku është Gjeku. Republika e vetë Gjeku në Baba Lush, që ka me bo me Gjirin, Gjeku del dhe e merë Gjirin për Hamdis. Gjë? Gjët? Gjëtër. O Baba Lush, që ka me bo me Gjirin? Po këto këtëre! Më të dhe shpoj. Amma për këtë, amma këtë, amma këtë, rrëshë të. Shënë në në. Pëllonë, ha? Pëllonë? Garan pëllonë. Në, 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 në. I përënë në bërë. Shkuan, hik, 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 hik. Qysh? Ullo! Ullo, që qëta është të këshyri? Se visë dhe pak shampën e kohë, dhe visë... He, mirë është! Hamdi, hin, nuk jallë pëndrat, hëtë! Ali! Hajtë, hajtë! Oki! Oki, moj? Një, një, një! A, po t'i kona cingel fingel, po? Chicken fingers? Po, pro? Yes! Hadi! Qashtu? A përse? Do me thonë, që kjo është e para, dole? Kjo është e dyta? Që shto është e treta, a katërta, që kjo Henrik Ferz? E si ti Henrik Ferz qaj bënë? Edhe që s'ilë, rrën, oj më shënë, rrën, që e që shëtonë, që e qëre, qëre, qëre. E tash, qërë të dolinë, qërë t'i kanë, që të kësha, që të kësha dhe të këthaj që shtë,
që të kufsha dhe që të farë shpotve, jo që shbobit. Që shbobit, e këmëtorët boba, baba. Bere, be, më shaj bre, Republik, më shaj bre, sa i kom turt me i njërë. Që? Që? Ah, pa mirë. Që? Që është pse? Boba, pa thëmë të, boba, ku shë boba i dolit edhe i tikës? Bobi. Pa Bobi, pra, për vete kom pjone me. Po bab, e mua ma do ndë. Ty, ja, ty, po më rëdolem, ty Bobi kështë kësmet që ta jep, që? Që ta rëcëkin. E mua? Ty, ja, ty, që, që i ka jem, që, qafën. Si qafën? Qafën që i ka jem se, qafën tani të ndrejtë që të zoni, e bësh këngëtore. Ma të që kam, më rëdhe një qingël fingël. Këta se vesht një hangë, që vesht një hangë të bëmë. Që njerë, a këni farë kulturët, të tap tap thutë si po hani guma. Tap tap thutë, pas pa kulturët të ngrënërët, këtë hani bëkë bëmë. Që njerë, rap, rap, rap. Ka po këshështë i maqër? Baba, ke bje motor, a? Pas për e motor? Maqër? Maqër? Maqër, dhash? Maqër? O, bab, do ma bre dhe do? Po, pëse me të dhonu ne? Që dhe ta pak Republika? A, mire, do që ajapi. Se? Se më botë këngëtar, mani. Në shurë dhënë në përshpe. Mire ki. Mire ki. Mire ki. Te. Që do dhe, mëllë shto. Mëllë shto. Paka. Ba, bab! Tu më qëla ja deci! U më qëla ja deci, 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 Ure që sa ho punë, ki kështu ka qëllu jetë nëjë që kime të parën. Ko që në jetë sadi, që sa ho punë, kështu ka qëllu? O nuk është pullë, ba, po buri pullë. Po te? A ma këtë? Kur ju? A ma, që dollë jam? E kom një farë kaciku, e kom në rrështën me një dhëmë, që prasë? Që ta nëzirë, tap kacikun, a me jetë ditë? O ju, a ba! Pa që apa të vinë të jetë ditë? Më lidhë me ti? Te, po të më lidhë me mua? Po, a ba. Ama këtu. Ama këtu. O ngre e tu. Këtë pisu të të bërë? Jo, pa të thash të hopë, ngre e. E, o të ashtë. Me bobin. E, o të ashtë. Qa ashtë. Kapi dolli em? Kapi këshyre që la me e madhe? Pa po si honë të fure e di jo pa. Në dhe për dhe të kurim sëve këtë fërët ja dhjecite, ti kur s'han pull? Kur s'han pull? Gjithë ho pull, halla gjithë në bën gjithë. Po, pull, ase pull atë frigoriferit, ase atë ku me ditë pesë kohet binë, bë, atë asë, ja dhjecë asë kanë, këtë për cë, ka janë përpënu. Pa, pa, brava bë Republik, kape, se me hongve pëtim, kape dhe ti që që ta atje. A, e di, si ho këtë fërët, që e vetë. Mini! Mini, mini! Për e minë që të fërë, a të një më në që në pëmive këmë fëmë, fëmë, hej! Matë, a mos, hej, a ke ple moca? Republik, shëja mocën, shëja mocën! Arë, të shku, shëja mocën! Gjaferi, o bab! A shka Gjaferi, be, Gjaferi, Gjaferi në kara gjëqikës, ja të fërë. I që pratë mi? Ku, ku? Ham të? Që shka që të dire? O zgudzaj, o bab! Këtë për të qëtë. Oj, ka të në mërzu! Ha, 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 ha,
Hajde, zënë, a mujte, hajde! Jo, jo, nuk kam kohë për nervic. Erdha thash më të qëllon gjek një punë që frynë. Që frynë? Po. Pse, apenin? Me dhe me këta shone kënoj kongë mas mirë, dhe... Me një herë më frikë ishe kush jam anë. Jo më burë. Pum, me frigum, kerrit. A, me frigumën? Po. Êshtë pas ta problem, që ku e kom Hamdin, këto veqe që e ta frinë me gëj. Qëmë, që e këtë një këtë rrigë, dhe i. Gjëmë, të të dikarë këtë rrigë, më i botë. Ha, po, si jë më i të karri ka të bopë, se thash ti ma shtrej fëmi të atë zënë që të të lujt me ta të më nëmi ma shtrej. Se kanonën të thash ti ma shtrej që të. Që... Mami, pëm ti në telefon? Hajde, hajde, jeka shtë, jeka shtë. Po, këna ungrja deta. Po, ka ardhë kjo, kjo kalaja prej ulqinit, bre. Eh, po më rëzën, heç më stanin, heç më stanin, ty zënë se qërë që po thëmë. Koftë kësë më, e komë në një farë mjeshtri, veq i thëmë me të ndrejsh gumë, veq i thëmë, mjeshtër se... Tërimi në dispozicionin tuaj! Në është për të shaj këtë pjenë. Ku e vëshkë zënë e ti shi? Qa vëne, që shi? Sket, familë, rëhatë... Ke që shë fërë, shka zënë e ti thute që i keru e lëp me ta. Po dhe? Që po dhe apenin zënë. Po dhe, hej, që që po thëmë, del, shkë, ruja, ndreshja, kjerën, edhe me njerë qatë gumë ndreshja, që u, hëtë djash aty. Me flyve gjumë. Po te, mëre fria e ndreshja, e njëja, e ledhateja, e rëtja të farë kjerën bë një gjipë këtë këtë me. Para se me dojnë me flyve në qatë gumë, po dojnë a me bu ka një fëtë se artu kështu këtë gjithë ka posë qëtë me dojnë fëtë me bu. Kë, ka posë qëtë me dojnë fëtë me ty. Po dhe? Po, a e të një dhenë? Po dhe? Po? Rauz! Përgjëtje! Gjëra! Ti! Përgjëtje! Që ku... Ja, ja, më falë, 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 zënë. Falë, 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 qatë, qatë, po thëmë. Më falë, alojnë, se kanë herë rëmbehem kështë në njërë aprokristatike. A, falë, falë, falë. Falë, falë. O, pas ke mëllu shpit madhe. Po, po, bre, po. Po, zënë shpit madhe, po, po, s'pëm zënë, edhe s'pëm zënë, edhe s'pëm zënë, edhe zënë, edhe zënë, edhe zënë. Këta dytë thmi tua? I... Po në fakt nuk këndë thmi të mi, po një këshike për që të të zënë më tha se ku me shku me një kalazje që ja po miru unë. Po shane më nësë problem, pas jenë diqka mirë, shtëpje lukëset. Mëjtë... Tërëm! Të u bra, tak. Babush, o babe, bab, o bab, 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 o bab, babre, o bab, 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 urqa! Bab, e njëve bab, bab mumë të të fja i këshisëm të të mu bab. Mami jem kallët mas teje. E njëve kallët më nërman që kallët mas meje, se jam unë shi gushën pare. Oh, ju mas te, baba ljush për masajit zen. Qërë be, a gjit zen? O, o, shky, a, a ky mëc me ty? Herë, dje, dje, herë! Ku, ku, zen, fara lojnë, se, ku, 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 që është je mullë? Se në vend që mësafiri mullë në krye venë, është që hëtë ullët, funi kavallët. Qu, Benxen, qu se si mirë, qu, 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 qu se s'pëm dëk është mirë, qu, qu, qu ullëm, ullëm, qu, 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 i kam që, qu, ja, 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 qe, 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 falë, ja, asa të je, falë, hajde, Benxen, qe, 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 zem, qe, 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 ja, asa të je, qe, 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 u, qe, ha, hajde, Benxen, ullë, Benxen, qe, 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 qëtë, po asë s'pokoj me ngajtë. Jack, kush është kalaja? Po... Kus po moj me besu? Mirë dita, si jeni, a jeni mirë, apo lodheni? Si jeni? Mirë? Krejt, mirë? Si jeni? Mirë, falem dhe. Ullë, ullë, ullë. Dzeni o jarë qenë. Qërë? Oh my
Qënër kuku, ka dasë për të zëhni. Argent, të lutëm kafe, qaj, ushqimin, të lutëm argent. Jo, për zotën, nuk kam ku. Të lutëm. Të lutëm, të lutëm, apeni njërën që pa thëtë, balë mire kjetë zënë. Njërën pa thëtë s'ka kë, në fakt, edhe koha është ore. Ori. Gjek, o gjek, jemi knaqë ty këtyte Gjaferi. Shumë jemi knaqë. O dzen, o dzen, pa, po, roba, roba kësike. I, jo, kaftëf këtë nuk se vakje. Jo, Argen, të më stuja ashtu. Argen! Edhe neshen të shku ndarësen, po nuk e morëm nusën. Pse? Ishi i knusja. Dhe tek ne, po ashtu e njëjta gjë ndodhi, e njëjta gjë e gjëz, nusja. Gjep, ato që ka tre, erdhe nuset, i kjerit me marë nusën, qame, po nusja, fniu! Qka, po te, shlajfit e para, pa e kom diqit po dalicër ta, shlajf para... Jo, Gjek, jo, që farë shlajfit, një ka ik të herifi. Që e të thome, që ka qafin e të paskaj? Po, ja! Po, kush farë marimonge? Që, zënë, zënë. Pse? Qush, pse? Që qikë dhe Gjaferit ke mujt me posë të në shpimër e të paska ikë paska shku të erifi. Ej, a ti ma ke ly vëcim me të kusha? Jo, a të ka ly Bobi me gjen. Qush me gjen? Po, me gjen dhe, me gjen... Me gjerë të plëgve, o të gjellat, gjellat, qërëtë. Zërën. Argen. Ambrëla. O, Gjek, o, Gjek, pa e po Gjaferin shumë këqyrë këtë këty. E kom kalla, një ka njerë kërja bëjshë. Rëp, të, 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 kalla këtë kërë. Qështë të ndorësëm Gjaferit, Gjaferit të kësy gruja e më para burrave, tuj para Gjaferit, a? O, dhe zërën, e kom kalla. A para me e kursë kësen, shpëgjen morë. Më falë zënë që atë e në, që shpëgjen morë? Më falë cërë zërështë, ha? Që një herë, minë herë me shku me kësyu dhe para mi, hec, hec dhe këtu. Gjek, Gjek, jo, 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 vala Gjek, se s'ka muzikë, jo. Qysh bre, s'pët vjenë, turpë, turpë dhëtë me torë. Qërë, Frank Sinatra, shqiptarë të para të eke, s'ka muzikë. Paj, Gjek më vjenë mare pi Frank Sinatrës. Pa të zënë një pjanjë? Jo, Gjek, mësë më gushta, t'lutëm. Mësë më gushta, jes ki nevoj më gushtu hes, së shtë asë kotke, së me të Gjeko të zgjenën këtu. Sikur rush, moj zem rush, moj zem rush, synim sikur rush. Hajde, Gjeki, hajde! Falmi zoto krit Plumit, of, of, aman Falmi zot, okrit e plumit Of, of, aman Shkoj me Gjekin mahal të dumit Of, of, aman Dalerin e mahal të dumit Of, of, aman
moj zemrush, moj zemrush, synim si kur rush, moj zemrush, moj zemrush, synim si kur rush. Hajde djon, hajde. Oh, ne dërte stani to Jam të i kep Oh, me se jarani to Jam të i kep Oh, me se jarani to Shala, fluturo me kra Luj, shoto luj Ditën ta paguj E kom begenis Qike ne kojshis Jo, no, no, jo Se e kenan fis Oh, hidhe mollën, hidhe Ej falmani dolar, nuk e lo pat mar Me i dolar e qka me dhe ble, o faman aman Ti mujt ku që gjak e tre, o faman aman Abdi! Abdi! Shara ove! Abdi! Ika! Pes për ti këm ardh Se në zemrën time, për pas të jasë një nuk ka. Paj ti, sa o bab? Qysh bë, ti, a për Hamdin kjo ardhe? Pa, u ku Gjek, që kjo Gjek? Gjek? Oho... Qikë, në qikë në gjaferët, pas kërë qikë në gjaferët? Ku? Qikë, jo këtë që u ikë për burri? Ku për një për dhe? O bab! A e shtë porë tua? Po? Meri, ja decë. Qo më përmërë këmë alëshe dhe Gjaferi më pas kalëshu me qikët vetë Qe e bre? Nusja jon me limona, me limona Nusja jon me limona, me limona Ah, ma mirë, ah, kena, ah, kenona Se que